Në studio, në hapsirën tonë të bisedës në Reze Dielli, do të flasim sot për menopauzën. Këtë fazë shumë të rëndësishme, delikate, që sjell shqetësime për një pjesë të konsiderueshme të femrave. Çfarë ndodh në trupin e një femre, të një gruaje, dhe si duhet ta menaxhojmë këtë fazë në mënyrë që ta kalojmë në mënyrë të suksesshme, edhe pse jo të mos kemi pasoja për shëndetin, për të ardhmen e shëndetit tuaj. Do të pres edhe telefonatat gjatë kohës që do të bisedoj me doktoreshën, me mjekën ginekologe, Moza Keta, mirë se erdhe, kënaqësi që vije gjithmonë në rrezën tonë. Faleminderit, mirë se ju gjeta. Emision shumë i këndshëm, i bukur dhe shumë i dëgjuar. Dhe i dobishëm për këtë fazë të përjetimit të çdo gruaje në jetën e saj. Kam kënaqësinë që nëpërmjet ekranit tuaj të bisedoj për një temë kaq të rëndësishme, për një temë e cila vërtet do audiencë, për një temë e cila duhet i tërheqi të gjitha gratë pas moshës 48-55 vjeçare që fillon periudha e menopauzës. Kjo është dhe mosha kur fillojnë shenjat e para, shenjat e para të menopauzës. Menopauza mund tjetë edhe prekokse, parakoshme, mund filloj dhe para moshës 28 vjeçare, shkono njerë dhe me ereditet me trashëgimi, mund filloj 20-25 dhe me ne themi bobosat të reja filluan të lënë. Është problematike kur ka një fazë më të hershme të menopauzës? Sigurisht që normalisht ne mundohemi që këto gra t'i mbajmë në fazën aktive, për arsye sepse është mirë që jeta aktive të vazhdoj normalisht. Normalisht vezorja e gruas janë dy gjëndra të cila ndodhen në anë të mitrës, prodhojnë dy hormone kryesore që janë estrogenët dhe progesteroni. Këto në fazat të caktuara të ciklit menstrual, që fillon nga dita e parë e një panë menstruacione dhe ditën e parë të menstruacioneve pasardhëse, prodhojnë këto dy hormone. Zakonisht në 14 ditëshin e parë prodhojnë estrogenët, po t'i bojduar si peshore. Në 14 ditëshin e dytë, estrogenët bjenë, dhe fillon të prodhohet një tjetër hormon që quhet progesteroni. Kur ai arrin në kulm të saj, gjithë pjesa e brendshme e mitrës e rregullohet në trajtin e një qylymi persian të bukur, të butë, për të pritur vezën në qoftë se ajo fekondohet. Në momentin që fekondimi nuk ndodh, ky progesteron bie dhe vete prapë në nivelin njësoj me estrogenin. Është faza më ideale për të gjithë pjesa e brendshme e rregulluar kaq bukur e mitrës bie në trajtin e një gjak rrjedhje që quhet menstruacion. Kjo ndodh në mënyrë të përmuajshme në çdo cikël menstrual. Në momentet e moshës 48-50 vjeçare, ky nivel i këtyre estrogenëve, i këtyre hormoneve fillon të ndryshoj, fillon të çrregullohet. Ulja e nivelit të estrogenve, më shumë, nuk arrin kur normën, po bjen, sjell si rezultat, fillimin e fazës së menopauzës. Që kjo përveç këtij shpjegimi që ju e treguat shumë thjesht, shumë bukur për ta kuptuar anvisat. Po, për ta kuptuar patjetër. Mendjen te anvisat e kam, po te gratë dhe ato pjesë. Por kjo ndodh pikërisht në këtë periudhë 48-50-55 vjeçare. Kjo është mosha. Kjo është mosha që fillon kjo periudhë. Është një periudhë normale e jetës së gruas, një periudhë fiziologjike e jetës së gruas, një periudhë e cila do të kaloj normalisht. Por, duhet patur parasysh disa gjëra, disa shqetësime që jetë. Pikërisht, këtu duhet të ndalesh, doktoresë, këtë fazë përfitojmë, por që çfarë simptomash? Po, periudha e menopauzës fillon që me lënjen e menstruacioneve, pra ulet fertiliteti. Do me thënë, nuk ka më lindshmëri. Këto gra nuk mund të riprodhojnë më. Pra nuk gjelin më shtatzana. Dhe duke ndryshuar kjo pjesë, menstruacionet nuk vinë më. Menstruacioni i lamë të mirës, ose menstruacioni fundit, tregon që fillon një fazë, një periudhë e re për jetën e kësaj gruaje. Normalisht, në shenjat kryesore që ajo ndjen, shpesher në klinik tek ne drejtohen gra të cilat thonë kemi afshe të nxehta.
që do të thotë, ato janë akoma në punë, dhe për një herë duke ndenjur në zyrë, ose duke folur me një njeri, ndjen një skuqje nga mesi e lartë, e cila nuk shoqërohet me rritje të tensionit arterial, por fillon të skuqet fytyra, dhe kjo i bën ato të turpërohen disi, që shiko, kjo ndjenjë, sepse kushdo që e shef, kupton që kjo ka filluar një periudhë të menopauzës. Pra, nuk ka arsye, sepse këto janë fiziologjike dhe ndodhin, por shqetësimet vazhdojnë, shtrihen në krevat, në dark, ose ditën, bulohen me jorgan, ose me një batanie të hollë. Për njerë, ndjenjë shumë vap, dërsitje të të mërshme. E largojnë qarqafin, atë batanien ose jorganin, dhe fillojnë përsëri të ndjenjë ftohtë. Në një kohë që analizat e gjendrës tiroide, e cila ka këto shënja, nuk rezultojnë brënda parametrave të normës. Pra, afshet e nxehta janë njëra nga shenjat që më tipike, të regojnë këtë fazë. Që filloj menopauza. Kemi mungesën e menstruacioneve, pa tjetër që s'ka më zvin menstruacionet, si ndodhë, nuk është ato ndërpriten me thikë për jerë që ndërpriten dhe serdhen. Sot erdhen më pak, mund të jenë më të pakta në sasi ose më të shtuara në fluks. Dhe kjo është nga rasti në rast. Nga rasti në rast, ndryshon, mund të jenë më të shpeshta, nuk janë më 28 ditore, ose mund të jenë njërë në 3-4 muaj më të gjata, deri sa të ndërpriten plotësisht. Një kuptoj, të gjitha këto kryojnë dhe një loj luhatje emocionale, apo jo këto? Luhatjet emocionale janë shumë të mëdha të këto gra, në njërë fillon edhe haresa e gjërave, unë njofë mësuse të cilat spjegojnë shumë bukur mësimin, por kur vjen puna për një moment të caktuar, ato harojnë se çfarë flasin. Dhe e ndjejnë pra edhe para nxënësve këtë pjesë. Gjithashtu, një tjetër shenjë, simptome që vinë gradualisht, besoj nuk vinë të gjitha për një herë. Gradualisht, fillojnë ndryshimet në gji. Gjiri është një gjëndër e cila ka destinacion prodhimin e qumshit. Gjidhënja është faza më e bukur e një gruaje, kur shikon fëmijën e vetë që jep gjirin. Logariteni tashi që këtë gji kthehet në një gjëndër thjesht, në një gjëndër dhjamore. Pra, nuk e kam më funksionin e vetë. Duke ullur niveli e estrogenve, çfarë ndodh në gji, në këtë periudhë, është periudha më kritike dhe më e predispozuar që kjo grua duhet të bëjë shumë kujdes në kontrollin, në vetë kontrollin e gjirit, në kontrollin e gjirit tek mjeku, në bërjen e mamografive, në bërjen e ekografive të gjirit, për të eliminuar lindjen e një kanceri në qafën e në gji. Prandaj, duhet pa tjetër një kujdes i veçantë edhe për këtë punë. Pra, duhet të ndalesha pak këtu, doktoresha, duke qënë se janë të gjitha këto simptoma, të cilat sigurisht janë kalimtare, sa po edhe menopauza të kalojnë në fazën e saj. Pa tjetër. Ka gra, femrat të cilat nuk kanë të njëtat simptoma, pra e kalojnë më lehtë. Unë... është e këshillueshme që për sëri, pavarësisht se kanë simptoma, të kryen kontrole për të mos arritur të riskoj kancerit. Kontrolet e qafës mitës janë të domosdoshme për të gjitha gratë që fillojnë periudhën e menopauzës, edhe pse mund të mos kenë shenja madhore, siç po i përshkruaj unë, duhet patjetër sepse predispozicioni për këto mosha për lindjen e kancerit të gjirit dhe kancerit të qafës mitës është mjaft i rritur. Pra, kjo është mosha ku edhe shfaqet më së shumti. Mund të shfaqet më tepër. Logaritmiki që në botë sot çdo gjysmëore vdes një grua me kancer të gjirit. E kuptoni se çdo të thotë që të mos kujdesesh dhe të mos kesh interesin tënd. Ka vende ku të detyrojnë me detyrim dhe në qoftë se ti nuk i bën vende në botë sot, në qoftë se ti nuk bën ekzaminimin e gjirit dhe ekzaminimin e qafës mitrës, pa tjetër që të vënë gjoba të mëdha me qëllim, sepse trajtimi hospitalier, e para për të sensibilizuar, e dyta trajtimi hospitalier është shumë i kushtueshëm. Qartë. Kështu që të gjitha këto gjëra, parandalimi është mënyra më e mirë. A mund të parandalohen këto simptoma, doktoresha? Pra, kur ne mendojmë që po afrohet faza e menopauzës... Për para kësaj, do të tregoj dhe dy simptomat të tjera... Që janë tipike të kësaj faze. Që janë tipike të kësaj faze, është ndryshimi i nivelit të yndyrnave në gjak. Këto gra fillojnë të shëndoshen, dikur kanë qenë me trupin tënd, me bel të bukur, me trup të holl, ndërsa fillon indi dhjamor, indi adipoz, adipoziteti në zonën
e barkut në zonën e Ijeve. Tani po përfytyroj vetë në këtë mosh, po, me qënë se më morë si shembull. Të mora për shembull, dhe fillon të ndryshoj. Është pra, genetike kjo pjesë, të më thënë dhe po, ndryshimi peshës? Po, pa tjetër, është... Po nuk e pas kam riskun, se nuk e kam mami të shëndosh. Si që unë uroj, në qofë se ditu që e shëndechem dhe në bashkë trupin tënë, se në pauza, ka dhe ushtrimet e veta gjimnastikore, që çdo grua mund t'i bëj lehtësisht në shpinën e saj, dhe e kalon shumë kollaj. Po edhe për shëndetin mendor. Por unë them, përgjithsisht, India adipos fillon të vi në kryesisht në zonën e ijeve, edhe të duket trupin ndryshe. Po. Gjithashtu, një shenjë tjetër kryesore është ndryshimet në zëmër. Shpesher, këto gra kanë tension të rritur. Tensioni arterial vjen duke u rritur. Sepse, yndyrnat e këqija, janë dy lloj yndyrnash në... Në qofë se nuk trajtohen mbetet për kohë gjatë. Ka dy lloj yndyrnash, HDL dhe LDL, i themi neve në gjuhën tonë, dy yndyrnat e mira dhe të këqija. Niveli e yndyrnave të këqija, do të them me gjuhën e teleshikusve, fillon të rritet. Dhe çfarë ndodh? Plakza yndyrne zvoglojnë atë diametrin lumenin e vazave të gjakut. Dhe kështu që duke u zvogluar diametrin, në qofë se është kështu dhe fillojnë të zvoglohet, bëhet kështu nga këto plakë të atë qezën, gjakun do të, zemra do punoj më tepër, do filloj takikardia, se do punoj më shumë. Do të rritet presioni i kalimit të gjakut që të shkojnë të ushqejin dhe të organizmin. Kështu që në këtë rast, rritja edhe tensionit arterial do tjetë një nga shenjat. Tjetër gjë, shumë e rëndësishme, është largimi kalciumit nga kockat. Të largohet kalciumi nga kockat, kockat kanë qenë të forta deri në atë kohë, në qoftë se ullet niveli e estrogenve, ato kocka bëhen porotike, bëhen poroze me vrima, dhe mund të qëlloj... Jo, vetëm dhimje po thyerjet, shumë të kolajshme. Ju keni vënë një tapet shumë të bukur këtu poshtë, në qoftë se një grua në menopauz do të pengohet ke ky tapet, do rëzohet. Ky rëzim do sjellë një frakturë. Thyerje, në qoftë se ke ty që je vajzëre nuk bie thyerje, po vritesh pak, ke mua që jam në moshën e menopauzës që e kam kaluar, dhe në qoftë se nuk kam marrë trajtimin e nevojshëm, kockat janë bërë vrima-vrima. Dhe normalisht dhe nga një rëzim shumë i thjesht, krijohet një thyerje kryesisht e këmbës apo kudo në trup. Gjithashtu, në qoftë se kemi largim shumë të madh të kalciumit nga kocka, duke ndenjur mund të bëhet dhe frakturë e kolonës vertebrale. Pra, duke pasur dhe një frakturë të kolonës vertebrale, ato gra bëhen që ngeli në vend, të lëvizin me një sedja rotel. E kuptoni pra, pra se... Pra, nuk qënë ka një fazë dhe aq e thjeshtë për të përjetuar njëtë. Është një fazë shumë e vështirë për të kaluar ndryshimet të tjera ke gratë. E kemi bërë dhe në emisionin që kemi folur erës tjetër së bashku, janë ndryshimet të seksualitetit, që do të thotë, në organet gjenitale të këtyre grave shkon rreth 20 herë më pak gjak se në organet gjenitale të një gruaje të re që është në moshë aktive riprodhuese. Çfarë ndodh kryesisht? Kryesisht këto mukosa bëhen më fragjile, më të thyshme, duke kaluar më pak gjak. Mundet që infeksionet të kalojnë të vinë më shpesh. Mua më kanë ardhur në klinik, pa tjetër, në klinik, që janë dhe me infekcione vaginale, por që janë edhe me infekcione urinare. Shpesher, nga një kolitje shumë e letë, në qofë se të një grua në moshë aktive riproduse, nuk ndodhë asgjë, të këto pika urine dali në mbathje të tyre, pra një inkontinens, një mos mbajtje urinës ashtu, si që duhet, të këto gratë, të gjitha këto, shënja janë shënja të cilat të ndodhi në këtë fazë. Si mund t'ju vim në ndim? Por nuk duhet të rënduar. Është, kur themi, është fiziologjike, është fiziologjike. Por duhet normalisht të treguar kujdes. Duhet normalisht në këtë fazë, çdo grua, të bëhet shoqe dhe mikesh me mjekën e saj ginekologe. Me qëllim që ajo të marri, të kaloj më letë, dhe të marri trajtimet e nevojshme. Sot ekzistojnë trajtime shumë të mira, që janë trajtime bimore me fitoestrogen, që do të thotë estrogen bimor,
të cilët rrisin nivelin e estrogenve në gjak. Për të ruajtur atë balancën që u shpjegova. Për të ruajtur atë balancën që unë shpjegova, dhe që normalisht ajo grua e kalon këtë fazë në mënyrë të shkëpqyer. Është mirë që ti drejtohen mjekut për para se të filloj menopauza, pra për të parandaluar gjitha simptomat? Atere, një grua edhe në mosh aktive riproduse, duhet se paku njerë në vit të bëj një vizit ginekologjike, pa tjetër, dhe njerë në 2 vjet një pap test. Në periudën e menopauzës, duhet pa tjetër një vizit ginekologjike, duhet bërë një ekografi, pa diskutim për të vlerësuar gjendjen e mitrës, ndryshimet e nivelit në gjak, pa tjetër, bëhet kurba e glicemis për të vlerësuar sepse mund të lodhet organi pankreasit edhe t'japi atë diabetin e pleqëris dhe do t'jetë shumë e vështirë pastaj për të trajtuar. Për t'atë larguar. Dhe sigurisht, pa tjetër, dhe bërja kryra një analize shumë të rëndësishme që është pap testi për të vlerësuar gjendjen e qafës mitrës. Unë thash, gjiri dhe qafa e mitrës janë dy nga organet të cilët predispozojnë shumë në këtë fazë për të shfaqur kanceri. Prandaj, që të kemë kujdes. Këto simptoma, atëre, kjo periudhë mund të zgjasi 1 vit, mund të zgjasi 5 deri në 10 vjet. Pastaj, periudha tjetër, pas moshës 60 vjeçare, quhet post-menopauzë. Që do thotë është plakja. Por, me gjitha të, edhe këtu, ne duhet kemi kujdes. Deri në moshën 67 vjeçare, duhet pa tjetër të kryet pap testi njëherë në 2 vjetë. Pastaj, pas moshës 67 vjeçare, edhe po u shfaq, e ka njëtuar jetën e tyre. Shansët janë më të pakta për të shfaqur në këtë pjesë. Në vidha të trajtimi, është shumë i rëndësishëm. Jo vetëm trajtimi bimor, mund të trajtohen me estroprogestativ, me tableta që janë dhe ndimojnë faktikisht në regullimin e nivellit të hormoneve në gjak. Pra këto simptoma nuk përjetohen në vendosje të disa silokoplaste pa që themineve që vendosen në kra, në këmbë, ose në vëndet pa dukshme, të cilët japin estrogen organizmit në përmjet lëkurës, mundet të ketë brënda, për shumë këtu brënda para kraut, futen pilulat vogla në në lëkurë, të cilat lëshojnë estrogenat, pra ka terapi nga më të ndryshmet, që quhet terapia hormonale zëvëndësuese. A janë të njëjta shenjat e menopauzës në moshën e caktuar, pra kur është faza më optimale për moshat e grave të femrave, dhe simptomat janë të njëjta me fazën para menopauzës, premenopauzë? Kryesisht këto simptoma ndodhin sepse është një fazë riprodhimi në këtë. Po, këto simptoma ndodhin kryesisht në periudhën e premenopauzës. Do të thënë, kur periodat fillojnë të çrregullohen, kur fillojnë të ketë cikle të çrregullta, deri dje ajo i kishte të rregullta, tash kanë filluar të çrregullojnë, i kishte me sasi, me fluks normal, i vinë me fluks më pak ose më shumë, i kishte në 28 ditë, i vinë njerë në 2-3 muaj, ose i vinë gjdo 14 ditë. Të gjitha këto janë shenja që shqetsojnë, pa tjetër gruan që e bëjnë të drejtojt tek mjeku ginekolog. A shkakton depresion menopauza? Unë e thash që menopauza lidhet shumë edhe me ndryshimet, pa tjetër me ndryshimet nervore. Në qofë se më vutë re, tregova rastin e një arsimtare e cila në momentet e caktuara nuk arinte t'i shpjegon të do të ishte i kujtesa. Qfar ndodhë konkretisht në familje? Shpesher mua më drejtohet qifti dhe bashkëshorti thotë, kjo nuk ka qënë kështu, ka qënë fole qesh, ka ndryshuar shumë dhe gratë të cilat herë pasere fillojnë edhe të preken, të qajnë, të flasin shumë, ndryshojnë pra nga natyra e tyre. Nervozohen shumë. Kjo duhet të bëj, pa tjetër të ketë kujdesin e të gjithë familjarve. Të gjithë familjarët duhet të kalojnë, të kuptojnë që nëna e tyre po kalon një fazë normale dhe duhet t'jenë në ndim të kësaj gruaje. Të iqen këto tapetat e vegjel nga shpia, që të mos të ketë mundësi të rëzohet, të mos mbaj takat të larta, të veshit të brëndshme të thjeshta, të pambukta, të gjëra, të ketë kujdes dhe interes pa tjetër për veten dhe të jetë e mbajtur normalisht në gjitha drejtimet dhe sigurisht periudha e gjumit
se është shumë e rëndësishme, sepse pa gjumësia tek këto gra, rritet në këtë fazë, është një nga simptoma tipike, qartë. Kryesisht, ne rekomandojmë ambientet me e qeta, pa kafshët. Shtëpiake, brënda qeni, macja, e tjere tjere, që mund t'i shqetsojnë, pa tjetër, zakonisht me perdet e erta, që tjetë i mbyllur ambienti i erët, i qetë, dhe që ato të bëjnë një gjumë qetë, neve themi, bëjt aje autosugestioni i shulësit, gruaja që ndronë shtrirë, mbyllë sytë në krevatin e saj, dhe fillon të thot me vetën e saj, unë jam e qetë dhe lëshuar, tashi mua do më vijë gjumi, tashi unë do mendoj ëndrat bukura, do të mendoj vetën time si kur jam në një plazh, si kur rrezet e diellit bien mbi mua, pra ajo bën një sugestion të vetes, dhe në këto momente ajo flen shumë qetë. Dhe ne në këto momente po bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare, ju presim pas pak me telefonata tuaja. Vim të jemi me doktore Shmozën në studio për të folur për menopauzën. Këtë herë do të mirëpresim telefonatat tuaja, ndaj është momenti që në ekran në numrin e telefonit ju të telefononi pa problem dhe të bëni çfarë do lloj pyetjesh që keni. Në këto 10 minuta të fundit do të mirëpresim çdo shqetësim të femrave grave që kanë këtë lloj problematike. Jo të gjitha e përjetojnë njësoj, gjithsesi ne folëm për simptomat më të zakonshme, më të shpeshta, po njihet edhe ai termi si zelli i menopauzës. Disa femra e përjetojnë edhe me një rritje të shtuar të aktivitetit të tyre, janë me energjike. Janë të shpeshta këto femra që përjetojnë? Lulëzimi hormonal. Lulëzimi hormonal i moshës pleqërisë. Por, sigurisht janë të ralla si raste, por edhe ndodhin. Mua më ka ndodhur një grua 67 vjeqë që vjen duke qarë në klinikë. Pse, qëfar ka, i thash unë që qanë, jam shumë shqetsuar dhe se unë tha, kërkoj aktivitetin në gjdo moment. Do më thënë, kërkon të aktivitet seksual në gjdo moment. Pra, don të raporte seksuale në gjdo moment. Ishte pjesë simptomave të një fazë të tilë të menopauzës? Kështë kaluar menopauzën dhe qenë periudhë. Dhe sigurisht që kjo ishte diçka jo e mirë për të, a tjetër edhe një shenjë klinike e një, ndoshta e një tumori të gjendës hipofizës. Atëherë më komunikojnë që ka një fluks të papar të telefonatave, kështu që do doja që ti mi prisnim me radhë dhe nga një përgjigje të shkurtër për të gjitha. Mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, ju dëgjojmë. Përshëndetje. Ju dëgjojmë, doktor Esha, po. Dhe ti bëj një pyetje, doktor Esha. Unë i kam 52 vjetë, i kam bënë qërëshërës. Po? Dhe në pa uzëm ku a filluën mërë. Po, që e më kanë leon atë. Po? Po, kam shumë morje me, jam qënë të lërë, kam të gjërë me bënë, vizitë kam bënë asë i herë. Lini të gjitha i kam bënë shpi, nja për të një qësër në të shtimë naturalë. Atere zonja ankon tensionin e lartë që ne thamë. Po, janë këto shenjat tipike? Atjetër janë shenjat tipike të menopauzës dhe marja e mëndve që sigurisht, ose aresa, që thot ajo, janë shenjat tipike të menopauzës. Normalisht, zonja dhe lindjet i pas ka bërë në shpi dhe nuk ka bërë kur kontrol tek mjeku ginekolog. Më vjen keqë. Zonja duhet pa tjetër t'i drejtohet një mjeku ginekolog për të bërë egzaminimet e nevojshme. Kryesisht një ekografi, një pap test, një kontrol të gjirit dhe pastaj ekzistojnë trajtime shumë të mira, bimore ndoshta që ajo t'i marri këto dhe të qetësoj të gjitha shenjat që ka. Mirë, presim tjetër telefonat dhe fakti që nuk ishte kryer asë një vizit është pak më i komplikuar, thjesht për të parë dhe rikua dhe për të lehtësuar ato simptoma që ka shfaqur pikërisht faza e menopauzës. Përshëndetje? Përshëndetje? Mirë se erdhët, zonjë, nga telefononi? Nga Tirana. Nga Tirana. Atër ju dëgjojmë, keni një pyetje për doktor Eshën, kam përshtypjen? Po. Doktor Eshën, kam një artikull të për urinimin e padrë.
Ju dëgjojmë pak me shkëputje zonjë, ndoshta mbani më afër telefonin, mos na dëgjoni nga televizori për të patur një komunikim. Po, doktor. Dëgjoj. Po, tani ju dëgjojmë, po. Po. Dëgjoj. Po. Dëgjoj. Zonjë, ju dëgjojmë. Ju dëgjojmë, flisni, ju dëgjojmë. Bëni pyetjen tuaj. Doktor Eshen, se flit urinimin e pavullnetshëm. Zonja shqetësohet për urinimin e pavullnetshëm. Po. E dëgjuam. Urinimi i pavullnetshëm. Mirë, në rregull, marrim përgjigjen e doktor Eshen. Atëre, urinimi i pavullnetshëm vjen si rezultat, thash, i ndryshimeve që ndodhin në organet gjenitale dhe në gjithë sistemin e traktin genitourinar, po. Shkon rreth 20 herë më pak gjak. Çfarë ndodh? Në këtë rast se mukozat bëhen më fragile për të marr infeksione nga më ndryshmet. Unë kësaj zonje do t'i kisha rekomanduar patjetër një vizitë ginekologjike, kryerjen e një pap testi detyrimisht, një vizitë të gjirit, se s'bën dhe një analizë të urinës, analizë mbjellje, do me thënë analizë thjesht dhe kulturë dhe mbjellje e urinës. Për infekcione. Për të vlerësuar praninë e në një infekcioni dhe në qofë se të gjitha këto rezultojnë brënda parametrave të normës, atëre ka trajtime shumë të mira. Unë kam pasur pacient shumë mirë, një zonjë nga Fieri dhe dy zonja nga Fieri, që kam pasur të urinim të pavullnetshëm dhe që me trajtim janë qetësuar, bile sot më marrin telefon dhe më thonë, sa mirë jemi, kemi shpëtuar, ata vazhdojnë me kimi. Presim një tjetër telefonat, mirë se erdhët, përshëndetje. Më të vlasin, doktor Eshen? Po, pa tjetër, ju dëgjojmë. Urdroni. Alo? Po, të dëgjoj. Lisni, ju dëgjojmë, shumë mirë ju dëgjojmë. Jam një 67 vjetare nga Tirana. Po? Këto, kjo fshenjat e menopauzës, mund të vazhdojnë dhe e këtë moshën? Shenjat e menopauzës vazhdojnë zakonisht edhe 10 vjetë. Me gjitha të mosha 67 vjeqare që e të post menopauzë. Po, qëfar ankoni juve? Unë kam bërë ishte rektominën në moshën 25 vjeqare. Po? Ta mi, kam 23 vjetë, ju anë këtë shenjat e vazhdojnë akoma. Atere, ishte rektominën e keni bërë me gjithë vezore? Po, po. Qafa, vetëm qafën kam. Ke qafën e mitrës dhe nuk ke vezoret, e? Po. Atere kjo quhet histerektomi që mbahet qafë e mitrës, nuk kanë arritur t'ja heqin, dhe sigurisht që ngelet si cunga t'y brënda, dhe që normalisht e shqetson zonjën. Dhe kjo duhet këtë shumë kujdes për qafën e mitrës, për të kryer egzaminimin e pap testit që unë thash pa tjetër, do mos do shmërisht, nuk diskutohet egzaminimi i gjirit, dhe në qofë se të shëron, ajo mund të drejtohet për të bërë të gjitha egzaminimet e nevojshme që të marri trajtimin me fitoestrogen. Kjo zonjë ka nevoj për të marrë estrogen bimor, që nuk ka asë një efekt ansor, por që normalisht do të asjelin në një gjendje mëse normale. Faleminderit, doktor Esha, presim tjetër telefonat, zonja janë në telefonu eset pa tjetër dhe përshka këtë temës, mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, nga telefononi dhe... Doktori, nga Berati. Po. Përshëndetje. Me doktori shumë duhet të flasë. Po, përshëndetje, zëmër. Më thuaj. Unë kam kaluar periudën e menopauzës. Sa vjeç jeni? Unë jam 55. Po. Në moshën 28 vjeç që kam mbaruar menopauzën, dhe i kam shqetësin e kam shumë një për një temperaturë në momente, momente. Po, faleminderit. Filloj të shqetësin. Zonja ka filluar një menopauzë prekokse të parakoshme, sepse që në moshën 25 vjeqare shumë herët të mendojës i kështë përfunduar, që të të lënë menstruacionet. Normalisht, ashtë jo bë 10 vjetë që ajo ndjenë atë ndjenjën e skuqjes, të nxefjes, edhe të dërsitjes. Trajtimi me terapi hormonale zëvëndësuse do të ndimon të shumë. Zonja është e mirë pritur për të na kontaktuar dhe sigurisht për të marrë trajtimin e nevojshëm. Ju tha që gjasin 10 vjetë deri në 10 vitet, në të njëtin intensitet simptomat dhe parandalove? Mund të zgjasin edhe
Pa tjetër, me trajtime hormonale zhëvëndësuse, qetësohen totalisht. Qetësohen. Presim telefonatën e radhës. Alo, për shëndetje. Për shëndetje, desha plakë të shoresh në mundë. Ju dë gjonë, pa tjetër. Urdra, urdra. Po, desha të di për në sëstrënët, i kam më 15 ditë dhe më 15 ditë, tuk i kam regullisht, jam 28 vjeqë. Sa? 25? 28, edhe më vinë 15 ditë më 15 ditë menstruacionet. Atere, zonje dashur, 28 vjeç, menstruacionet treguta nuk tregon që ka probleme të menopauzës, të temës që ne po trajtojmë, por mund t'jenë probleme të vezoreve, vezoret mikrokistike, polikistike, ose kistet e vezoreve, ndryshimet dhe tjera hormonale në organizëm, bëjnë, si shtash, disbalancimi i niveleve të estrogenit dhe progesteronit, bënë që zonjës t'i shfaqen periodat në, do me thënë, shumë herët. Unë i rekomandoj pa tjetër një vizit tek mjeku ginekolog, një balans hormonal, që duhet të bëjë nivellet e të gjitha hormoneve të organizmit, dhe pasaj mjeku vendos trajtimin. Jeni e mirë pritur nëse dëshëroni. 15 ditë për 15 ditë është pak e shpesh dhe ndoshta është dhe bezdisë se për zonjën që telefonojë. Ka ndryshime hormonale. Presim telefonatën tjetër, të falenderoj për gjitha shpjegimet që u bën zonjave tona. Mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët, ju dëgjojmë. Nuk e di nëse është linja me të rreshën që është në televizion. Ne jemi, po, je në vendin e duhur. Kisha një pyetje, unë jam 48 vjeqe, edhe më kanë lënë periodat që në 2018. Nuk di nëse ngjeni shtatë zanë. Kur të kanë lënë periodat, nuk ngjelesh me shtatë zanë, merë fund sistemi riprodus, pra normalisht vezorja nuk prodhon më vezë, kështu që zonjë, tjeni e qetë, shtatë zanë nuk ngjeleni. Faleminderit. Falenderojmë që telefonua dhe ky ishte telefonata e fundit, më vjen keq që nuk pritëm ajt sa do dëshironim dhe ajt sa ishte fluks i madh, po të vazhdonim akoma sigurisht që patjetër. Megjithatë një herë tjetër prapë. Një herë tjetër sigurisht do të mirpresim, je gjithmonë e mirëpritur. Të falenderoj shumë. Faleminderit juve që më dhatë mundësinë që të shpjegohemi nëpërmjet ekranit. Falenderoj shumë.